Komtarja Shqiptare e Futbolit është grumbluar në durës në prak të misore së dytë kundër Iranit. Kapitini Kujezive Lorik i ka vlerësuar shumë të misore si mundësit e pakta që ka skuadra në prak të eliminatoreve të botrorit, ndërsa u ka uruar mirësa ardhjen së bashku me një titrë veteran Rion Bogdani, lojtarve të rinjë të afruar në skuadrë. Rritet për mëndimin tim edhe cilësia, rritet edhe edhe konkurenca mes nesh, që është një konkurencë mirë. Që është një gjë, do më thëmë, pozitive për, për, për gjithë neve. Me gjithë të thashtë, do më thëmë, të janë deshe misore që ne ekipi duhet një vetë sa më mirë më njëri tjetën dhe të përgatitë për nga shtatori. Dërko, emblema e kuqezive ka shuar akoma pa undezur debati dilemen më të fundit për një largim të Kosovarve nga komtarja, pas lejimit FIFA-s për Kosovën që të luaj takime misore. Kosovën edhe Kosovar të shafë pjesë e kipit komtarë Shqipëris, nuk më arsuje për tarmën që, që ndronë kjo punë dhe tarmën që ofse bo të antare plot e FIFA së dhe UEFA së është në, do, në doartë dhe të federatës tonë dhe të federatës Kosovës që ta kemi një komptare për bashkë. Misoria kundër Irani do të lue ditën e dienë në, në orën 19.00 në stadiumin Inonu të Stambolit.